Kompania të cilës i është dhënë një tender 3 milion euro me tre fishin e çmimit, kishte ofertën më të lartë, por për qeverinë e Edi Ramës, përfitimi nga tendera me çmime të rritura qëllimisht është shqetësimi më i madh. Me 3 milion euro mund të bliheshin 3 herë më shumë pajisje mbrojtëse për mjekët dhe personelin shëndetësor. Mund të ishin bler 3 herë më shumë veshje speciale, çizme, syze, maska mbrojtëse. Kjo nuk ndodhi as këtë herë, sepse qeveria ka vendosur të vjedh edhe tek pajisjet që mbrojnë mjekët. Shqipëria është një nga vendet me numrin më të lartë të mjekëve që kanë humbur jetën për shkak të COVID-19. Cila është përgjigja e qeverisë për këtë rast të rënd të abuzimit me paratë e shqiptarëve? Zero reagim, zero përgjegjshmëri.